dhe ti nuk quhet i kompletuar nëse ti nuk e zbuluar edhe kulturën e vendit që ke zgjedhur të njohësh. Kështu ka ndodhur edhe me turistët të cilët kanë zgjedhur Shqipërinë. Në 6 mujorin e parë të këtij viti, 499.000 vizitor kanë frekuentuar muzet, sitet dhe pashtona arkeologjike. Më e vizituara këtë vit është Kalaja e Gjirokastrës me mbi 80.000 vizitor, e ndjekur nga Muzeu Gjergj Kastrioti në Kruj që ka patur me mbi 74.000 dhe Parku Arkeologjik i Shkodrës me mbi 69.000 vizitor. Turistët tregojnë për shtypjet e tyre. Më ka pëlqyer shumë Shkodra me muzeet e saj, kulturën, natyrën e veçantë dhe ushqimin. Durrësi ishte i bukur, por edhe Tirana më pëlqen me arkitekturën e veçantë. Mësova shumë mbi historinë e diktaturës. Ndryshe nga vitet e shkuara që kryesonte Parku Kombëtar i Butrintit, për këtë 6 mujor rënditet i katërti për numrin e vizitorëve. Megjithatë, fluksin kësit po e përjeton verë pasi për qershorin ka kapërcyer të gjitha sitet për nga numrat përveç Kalas së Gjirokastrës. Rrjedhimisht edhe të ardhurat janë rritur krahasuar me 6 mujorin e parë të 2023-shit me 55%, duke argëtuar mbi 152 milion lek.